Vitet e fundit në vendin tonë janë shoqëruar me një rënje të interesit për mësimin e një zanati, duke u zëvendësuar me kryerjen e studimeve të larta. Kapucarët, orëndresi dhe shumë zanatçi të tjerë janë gjithnjë më të pakët në çdo qytet. Kujtimi Uruçi tregon se prej 30 vitesh ushtron zanatin e kapucarit, i cili e ka ndihmuar të siguroj jetesën, por jo të pasurohet. Unë nga viti 73 deri në 1990 kam punu në zhgama. Nga një zhgama kam punu me një fabrik vaj, edhe tje punoha 10 vjet. Basë saj kam punu, në kohën që punosha në një zhgama, edhe në fabrika vaj, ko i lisi thonjë të neve, kam punu dhe në shpi, vijë kam nga puna, pashë isha orari që kjo kompanija, në në te dhe në në katër, vijë shpi, hasë bukë, pjesë e gjumë, ora të dalë dhe në dhe një më të punoshe. E pas moshët për dhe dretën. Thash, ma mirë, thash, për habi dyqan, nuk kam një në kokë, jam një pavaru, rëzë problem, jam vetë. E nga vidin, në ndërë e si kam pëllu të punoj dhe natën e kompësarë. E kam me qepë, nuk e kam të i punoj, e kam dëshirë. E bëzë punë që bëj me marakë. Puna të shikara, nërë ka prishë dhe kjo punë e gabit, dhe qmime gabit ndikon shumë me qmime të tonë. Dhe pampusia ka punë ka fillu të ora. Që të bëjmë shine, punë e kompostarë për 20 natë, nuk të lenë, atë nuk të bëtë pasur, dhe nuk të bëtë fukëra, po të lenë, me i tukë me një qabë bukë. Jetu ma familjeri, to kjo është puna e kompostarit. Asim gjithë bodë zënotë e kompostarit, dhe sot nuk është parë jurit këtë dhida, besta, gjonës, është profesioni. E varë se zdo njëri, zdo usta, në kartë i bje i keqë, varë nga usta ligu, varë një një, karakter njëri, kuna ustajt për shemë do të ketë i regu, do të ketë korektes për zënotin, të bëj punë e pasëm, të shohë çmimin e arsyeshme. Si çdo subjekt tregtar, edhe ky aktivitet nuk i ka shpëtuar situatës e vështirë të krijuar së pari nga tërmeti i vitit 2019 dhe më pas nga koronavirusi. Shumë prej klientëve emrin e kanë të shënuar në listë pasi nuk kanë mundësi të paguajnë, ku nuk mungojnë edhe rastet kur nuk vijnë për të marrë këpucët e riparuara. Ka diku shumë. Edhe sot që po flasim, ka rasë shumë. Ju na thanë që keni një listë që mbani. Po. Pra le themi që këtë periudhë keni punuar pa para në dorë, varësia. Po që të bënë? Se jemi gjithë dhe jemi familjarë. U i vinë, i bimë parët e shqipë, u i vinë. Bje punë nuk vje fare, një, për shumë, të njëllë. Vinë, thotë, a sa bënë ga, për shumë, për shumë, 5.000 lekë. A u për që për 5.000 që i ke gabi. E ndë të rumë, të urim, unë, gjithë kolegët e mirë, shokë të mirë, kanë të ullit shmi me mështajiki, kjo. Duzë dhe kjo, dikën konë dhe kjo, që të temi ne. Gjitho zanat ka vërtirësit e veta, që për fatë të keqë janë shtuar së fundmi. Gjitho zanat ka atë të keqën edhe të mirën. Ka kërësime, me këtë punën e puzdove, ka edhe dhe puzës keqë. Pese këtë bëshu me shodhë dhe është njëzish. Dikimi mi me sa kuptohë, me sa në kuptohë. Varë materiali, që materiali, varë kjo përshemë, ja kjo përshemë, o po sop, o mësë mëllim, mësë higi, do të rronë të hurë qmimin, e vetë mësë migën kjo. Klienti është mërët, po usta, jo për mësë, po jo usta la është mërët këtë vjeja, e më në kam për plako tim. Këtë dikohën, thotë, klienti dhe vjenë të qanë, do të respetosh, sa i të për të respetot, jo thosh, o kjo është një arsye, është mërët për ty, se unë prapën kam pas berber. Dhe në vitët, dhe sa vitë në të një vjeqë. Duke mos e fshehur keqardhjen për zhdukjen e zanateve, usta Kujtimi, si që thërasin të gjithë, shprehet se do t'ja bëjë uzmetin deri në fund punës. Ai që e ka me qe me shpirt, ai nuk e lënë. Po e patë me dy menë e zanatin, të lejë, ai që ka, unë për shumë, sa të kemë ka me dur, do punoj deri sa të... O dhe një zanat nuk për shumë nuk ke kushka. Pak e shumë e ka dojtë kanë, të drish shpiti, shumë shpiti për shumë, drish.
dhe riftet gjungut, tu e kalon, kani një pastajim një gjo, një shok, një mua bet. Kjo është në të përshduket, pak po, kjo është gabim, gjithë dhe notët e shabime përshduken, si për ndresit, këpëtësaret, kësat në tjetër, gjonet e shumë dhe notët tjerë përshduken. Riparim në qelsët, brave, gjonet, përshduken gjithë. Po që dhe përmë? Si pas zonon dhe të shqine, do i përmë smitin. Një këshillë për të rinjë të sotëm nuk ka se si të mungoj. Të punojnë dhe të duan punën, pasi në saj të saj, mund të jetohet kudo. Keni një këshillë për të rinjë, duhet të synojnë zanatet, apo shkollën e lartë? Kjo është e keqe, këtu i brezit të rinjë, po na higin, kjo është gjinot, zanatet të pësarit, o në ndarisit, shobimeve, zodhe shobime, o gjinot për shdukot. Të rinjë e sot nuk do me ditë përme. E ka mrena në klube të dalin. Po e zdo të nëtë, si dhe shëbime po shduke nga nga kjo jetë se tjare unë, gjinat. E në zënatë nuk... E në përshimu në drejtë për ikën. O dhe dhe blorë me bateri ikën, o thot për ikë i këtë gatë, për blirë parë pusë, a blirë 15 bilekësë, për shkoj thot blirë parë pusë tjera. Po gjinat. Nuk thebi kaska, nuk ka të bëjë dhe me qërinë, se nuk ka punë, vene punë, po nuk i punë në varë nga qeveri, kjo varë nga nga rinja, e ka menë, nuk e ka menë këtë punë, e ka menë me dalë, këto jo është duke, për shala, në prezin, nga breziri, po breziri, se imë si brezionë, si kemi i dikur, shkohë shumë me habura, kemi një ku kam një përshëmë 14 vjetë punë, që të jem gjallu një vjeqë. Se kam në prejnë e punën. E të këmë, o me unë në marë kam një muhë, gjithë në ne. Se o punës kam që ke për bukë jo, pa kam jetonë jetë normalë. As shumë, i pasë as bukëra, kam qenë jetë në mesme. E dhe sot që jem sot për plasë për shalë, zotim kam një muhë, kam dhe vajza, i qënë, të unë të vartumë, gazën të vartumë, kam e kjetë vitë punit, masër, shalë, zotim kam një muhë. Kjo është jeda jonë, përdryptojnë për edamajtë, t'i jabin shkollë, t'i jabin dyturim, ato të qajnë një jetën e vetë. Nëse a kisë mësi si prindëm, t'ja bom një zbetin, dhe që vim i knajnë, gjitha është djerë, si mundim që bëna, më shkojnë rrugën e Durrës, nuk shkojnë kapë. Një zanat në jetë nuk të lë as njëherë pa bukë. Këtë thonje kemi dëgjuar shpesh nga të vjetrit, por duket se po e vërtetojmë më së miri në ditët e sotme, ku mungesa e tyre është fakt në çdo qytet.